Selamu alejkum shikues të nderuar. Po takohemi së bashku për të realizuar emisionin ton javor zëri arsyes. Këtyre ditëve po afrohet një datë që tek ne, tek qytetarët tan, po shënohet si fest. E kemi fjalën për Shën Gjergjin. Se kush ishte Shën Gjergji? A duhet festohet kjo ditë apo jo? Do të kuptojmë nëpërmjet pyetjeve të ndryshme që kemi përgatitur për hoxhën ton të nderuar, Sadat Islami nga Vushtria, i cili me lejen e Zotit do të na përgjigjet. Hoxha, selamu alaikum, mirë se erdhët në emisionin tonë. Wa alaikum, selam, faleminderit për ftesën. Hoxh, do të ndalemi fillimisht tek festat nga këndvështrimi islam. Si definohen ato? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, falenderimi dhe lavdërimi të takojnë Allahut, ndërsa përshëndetit që ofshim mbi dërguarin e tij. Pa dyshim se islami është një sistem jete, i cili ka reguluar me norma dhe parime, edhe këtë aspektin festiv i cili ka një rëndësi jashtëzakonisht madhe në jetën e njerëzit. Nga këto, islami ka paraparë se fest quhet, konsiderohet, ajo të cilin Allahu Xhallahu Ala e ka konsideruar tillë. Dhe vetë rasti i Muhamedit alayhi salatu wassalam, me rastin e migrimit nga Mekka në Medinë, ku pa aty se njerëzit festonin dy ditë, nga e kaluar atyre, nga periudha e hershme, nga ignoranca, vetë rasti qëndrimi ti, fjalet e ti, që ishin në kësisoj, inna Allahe kad ebdelekuma bihima, khejrën min huma, vërtet, Allahu është aji cili, këto dy dit, këto dy festat më hershme, u a kanë ndërruar me dy tjera më të mira, pra me festën e Fitr Bajram dhe me festën e Kurban Bajramit, dëshmon se edhe ky aspekt, edhe ky element është i koordinuar, është i rregulluar me parime të cilat nuk kanë mundësi të dalin jashtë asaj që konsiderohet, domethënë se ide përgjithshme islame. Dhe nga këto, absolutisht festat nuk guxojnë dalin jashtë rregullave dhe normave islame. Fest konsiderohet ajo që Allahu Azza wa Jalla e ka quajtur fest dhe muslimanët kanë vetëm dy festa. Do thotë kanë festën e Fitr Bajramit dhe festën e Kurban Bajramit. Por ajo që ja vlen të ndalemi këto krahas, do thotë këtij elementi hyjnor të festave, pra përcaktimi drejt për drejt tyre prej Allahu Xhalla wa Ala, është se nëse rastis që ndonjë fe të ketë diçtë përbashkët do thosha me festat e feve tjera, siç e kemi rastin e ditës së Ashuras, që pejgamberi alayhi salatu wasalam e agjeronte në Mekë pastaj edhe në Medinë, dhe kur ishte informuar se këtë ditë e agjeronin edhe çifutët, për arsye se Allahu xhallahu ala në këtë ditë e kishte shpëtuar Musain alayhi salam nga faraoni, atëherë Muhamedi alayhi salatu wasalam krahas atyre do thosh atij sfondit festues që kanë pasur të çifutët, e që kishte të bënte me vallëzime, me lojra të ndryshme, Muhamedi alayhi salatu wasalam tha: "Sumu antum, ju agjerojeni atë." E jo vetëm kaq, mirë po për dallim se kishte edhe prej tyre të cilët e agjeronin, do thot prej çifutëve që agjeronin këtë ditë, Muhamedi alayhi salatu wasalam për dalluar prej tyre porositi edhe premtoj se edhe ai vet do të agjeronte qoftë edhe një ditë përpara apo një ditë pas saj, në mënyrë që dallonte prej çifutëve, po ishte vdekja e cila mori Muhamedit alayhi salatu wasalam dhe nuk mundi ta agjeronte atë. Por si bindje e përgjithshme ka mbet që do të thot për të dalluar prej tjerëve, Islami ka elemente të festave, elemente hyjnore. Si u prit ky vendim i pejgamberit alayhis salam lidhur kur i ndaloi domethën këto festa? Po natyrisht se muslimanët kanë qartë diç. Ajo që konsiderohet fetek ata është diç që duhet pranohet, pajtohemi me të, për arsye se Allahu xhallahu ala ka thënë kur përshkruan besimtarët e sinqert, wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah. E kush mund të jetë me fe më të mirë se ai i cili i është nënshtruar, i është dorëzuar tërësisht Allahut xhallahu ala. Dhe nga këto muslimanët, jo vetëm këtë, kjo ishte shumë e thjeshtë për ata. Mirpo do thosha edhe me ato gjëra tjera me të cilat do të thotë janë familiarizuar, siç ka qenë do të thotë adhurimi i putave ose forma tjera të jetës sociale,
Natyrisht me të ardhë islami kuptuan se islami është një reformim shpirtëror, një reformim shoqëror dhe me knatësinë më të madhe i ndruan ato tradita, ato do të thosh atë standardin, stilin e jetesës që ne kishim më parë. Mjafton ndoshta vetëm sa për ilustrim të përmendim rastin e ndalimit të alkoolit, që me vetëm një fjalë kuranore, me vetëm një urdhër kuranor, që Allahu xhallahu ala e tha, apo jepni fund kësaj dukurie, konsumimit të alkoolit, dhe muslimanët që të gjithë lanë atë, për arsye se tek muslimanët Allahu xhallahu ala dhe feja e tij është mbi çdo gjë. Të ndalemi tani tek Shën Gjergji, me që edhe temën kemi vendosur sot ta quajmë kështu. Çfarë është kjo festë? Kjo festë në fakt, edhe pse festohet në trojet tona njerësht, nuk ka të bëj as pak me islamin. Si fest daton ndoshta që nga kohët e hershme dhe ka në fakt lidhet me një personalitet, me një kalorës të krishterë, i cili ka sakrifikuar, është flijuar për përhapin e fesë së krishterë. Më pas është interesant se njerëzit atë shumë e kanë ngrit këtë, ma dje dhe vetë fjala Shën Gjergji i shenjt, sa që e kanë ngritur deri në atë piedestalin e kultit, e kanë konsideruar të shenjt, dhe jo rallë kur të flitet për këtë njeri mund të hasësh edhe në legendat të ndryshme, se kënë se kënë njeri i ka luftuar me dragonjë, kështu forma figurative do të thotë si përshkruat se kinse i ka mundur ata. Me një fjalë kemi të bëjmë me legjenda dhe me mite të cilat nuk kanë asnjë vlerë. Po ajo që ja vlen do të thotë të përmendet është se me gjithë këto do të thotë me këtë sfond prej mite e legjende, ky njeri ka qenë si një motiv për të krishterët, sidomos në luftat e tyre kundër muslimanëve. Kemi rastin e luftave të kryqëzatave, që krishterët për të emëruar ose për t'ju dhënë epitet për mundin të bëmat e kalorësve të tyre në luftat kundër muslimanëve, zakonisht përdornin këtë, do në thotë i emëronin Gjergj. E pastaj kjo tradit famkeqe ka vazhduar edhe pas përfundimit të kryqëzatave. Deri në shekullin e kaluar në Skoci, janë organizuar zakonisht luftra, do të thotë me rastin kësaj feste, janë improvisuar luftra në njërin anë një gjergj, një shën gjergj, në anën tjetër një turk, një musliman, dhe kinë se ky po e lufton, po e mbytë muslimanin. Dhe nga këto, përderi sa kjo dit, nuk po quhet fest, se kjo është vetëm një dit, një shënim pa asnjë vlerë, përderi sa atakon drejt për drejt muslimanët. Mendoj se muslimanët nuk kanë të përbashkët asgjë me të, dhe rrjedhimisht ajo nuk guxon të figurojë fare në traditat dhe zakonet e tyre. E përmendëm më herët Shën Gjergji apo i shenjt. A ka në islam shenjtëri apo a mund të konsideroj njerëzit si të shenjt? Çfarë dispozite ka islami lidhur me këtë çështje? Natyrisht. Ne veç aludum pak më herët se islam konsiderot ajo të cilën Allahu Gjellahu Ala e ka shpal. E në kuadrë të kësaj tham janë edhe festat. Do në thot vetë festat me sfondin, me gjitha elementet, ma dje edhe me elementin manifestimit, do në thot të janë të përcaktuara prej Allahu Gjellahu Ala. Dhe rrjedhimisht, asë një njeri nuk ka drejt që të veproj diç që Allahu Gjellahu Ala nuk e ka autorizuar për një gjë të tillë. Me gjithë dashurinë e madhe që kemi për Muhammedin alayhi salatu vesselam, me gjithë respektin e madh që kemi për të, megjithatë asnjëherë nuk e kemi ngrit në atë pozitë. Madje jo vetëm kaq, po ishte vet ai Muhammedi alayhi salatu vesselam që në vazhdimsi mohonte që njerëz ta quanin të shenjt. Allahu xhallahu ala në Kur'an në kapitullin Al-Kahf thotë, i drejtohet Muhammedit alayhi salatu wasalam, kul inma ana basharun mithlukum yuha ilayya anma ilahukum ilahun wahid. Thuaj o Muhammed njerëzimit, un nuk jam asgjë tjetër përveç se një njeri sikur ju.
por ajo që mua më dallon prej jush është shpallja që më zbret prej Zotit, se nuk ka Zot tjetër përveç Allahut xhallahu ala. Ky ajet kuranor ka përfshi dy elemente shumë rëndësi. E para, njerëzore në Muhammedet alayhi salatu wassalam. Me gjithë atë autoritetin, prestigjin, gradën që i madhi Allah ja ka dhënë Muhammedet alayhi salatu wassalam, ai nuk ka dal jashtë kornizës së qenit Rabbi Allah xhallahu ala. Pastaj edhe vetë në surën Al-Isra thot subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. I lartësuar qoft Allahu, i cili e ngriti robin e ti, do në thot në këto momente, që kanë qenë doshta momentet më të mira në jetën e Muhamedit alayhi salatu wassalam, ka përjetuar atë që nuk ka përjetuar asnjë krijesë tjetër, Allahu xhallahu ala për ta nderuar atë e përdor këtë shprehje rob. Pastaj jo vetëm kaq, Muhamedi alayhi salatu wassalam duke qenë se Allahu xhallahu ala e kishte njoftuar më herët me historinë e të parëve, sidomos me historinë më të afërme me kohën e tij, me historinë e Isait alayhi salam dhe forma se si të krishterët kishin devijuar në respektimin e tij duke quajtur atë Zot apo duke quajtur djalë i Zotit, pejgamberi alayhi salatu salam kishte thënë la tuturuni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, mos më glorifikoni, mos më shenjtroni, mos veproni me mua ashtu siç vepruan të krishterët me Isain e birin e Maryemes. Fa inni Abdullahi wa rasuluhu faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Për arsye se un jam robi i Zotit, jam njeri, jam krijuar sigurisht jo, edhe i dërguar i tij. Andaj thuani, është porosia e Muhamedit e sam tekstualisht që ne Muhamedit e sam të quajm Abdullahi wa rasuluhu. Është rob dhe i dërguari i Zotit. Pra askush absolutisht nuk e ka drejtën që të shpallë tjerët të shenjt. Do thot Islami nuk merret me gjëra të tilla, e ndoshta ajo që ja vlen këto të përmendim është pikrisht një koment që lidhet me këtë hadith, cilën sapo e citova. Për arsye se dietarët kanë thënë edhe lavdimi i tepërt me fjalët halal të cilat janë, do thot me atë që është e lejuar në raport me Muhamedit sa më për me të gjithë tjerë nuk lejohet. Do të ne e lavdojmë, do të thasha kështu shumë sinqeresht, ajo që kërkohet prej muslimanit nuk janë fjalët, por janë veprat, është puna e tij për ta vërtetuar dashurinë ndaj pejgamberit alayhisalatu wasalam ose dashurinë ndaj Allahut xhallahu ala. Ne duhet punojmë një gjë të tillë, edhe vetë Allahu ka kurzuar në Kur'an kur thot kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Thua jo Muhammed, nëse ju pretendoni se ndjeni dashurin dhe Allahut, atëherë rruga e dëshmimit kësaj është që të më pasoni mua. Në thot që të pasoni Muhammeden a.s. vërtetohet dashuria ndaj Allahut edhe ndaj Muhammedit a.s. Duhet përmend një fakt këtu se në këtë dit, pra në ditën e Shën Gjergjit që konsiderohet të disa njerëz, bëhen vizitat të varezave, të tyrbeve, si komentoni ju këta? Po, unë edhe më herët aledova në atë se Islami se fe dhe sistem jetë, edhe aspektin e festave e ka rregulluar edhe në kuptimin e manifestimit. Nuk lejohet që njeriu nëse ka një fest, atëherë dal jashtë kontrollit. Është vërtetuar se Muhamedi alayhisalatu wassalam ka thënë vërtet mua më janë ndaluar dy zëra, një zë në mirësi dhe një tjetër në vështirësi. E ka për qëllim në rastin e parë, mua më është ndaluar që kur kam gëzim të dal jashtë kontrollit, të harroj Zotin, të bëj mëkate, po më është ndaluar në këtë formë edhe në rastet që unë goditem me ndonjë fatkeqësi, sprovohem me diçka që të them gjëra të cilat nuk duhet të thuan. Mjerisht kjo fest në vete kanë ngërthy elemente, cilat atë e kanë transformuar, do thosha, në njërën prej festave më famëqësia, prej festave më të rrezikshme drejt për drejt për besimin e besimtarit. Për arsye se është bërë tradit që njerëzit me rastin e kësaj feste të shkojnë në për teqe, në për tyrbe, të vizitojnë vareza, cilat në fakt mund t'jenë shumë të rrezikshme për besimin e tyre. Them kështu, për arsye se
njerëzit të cilët shkojnë aty. Mundohen ato qëndrimet, mundohen ato veprimet, gjestet e tyre të arsyetojnë kinse me qëllimet që në fakt nuk qëndrojnë as pak. Ajo që unë po kam dëshirë fillimisht të ndalem edhe të qëroj, është se këto vizita ose kjo formë manifestimit në fakt është hapi i parë në rrugën drejt kufrit. Allahu xhallahu ala përmend në Kur'an famlart disa do të thotë forma se si ka ardhur deri tek shirku, e që ka do të thotë një ngjashmëri jashtëzakonisht të madhe me këtë. Thot Allah në Kur'an: "Wala tadharun alihatakum, wala tadharun wuddan, wala suwan, wala yaguth, wala yauk wa nasra." Thot dhe than: "Mos i lëni, mos i braktisni zotat tuaj, mos e braktisni wuddan, mos e braktisni suwan, jehukën, jehuthën edhe nesrën." Ibn Kathiri, kur bën një komentim të kësaj, thot se në fakt këta njerëz, këta emra që janë përmendur në këta jetë kuranor, kanë qenë emra të disa njerëzve të mirë, cilët kanë jetuar për një kohë gjatë. Pasaj pas vdekjes së tyre, fatkeqësisht njerëzit kanë filluar që të vizitojnë varrezat e tyre, por jo me qëllim adhurimi. Devijimi ka ndodhur më vonë me kalimin me ndryrimin e gjeneratave, ku njerëzit në fakt kanë patur një histori jo drejt për drejt me ta. Do të thotë i kanë kujtuar prej paraardhësve të tyre. Dhe në këtë formë djalli ka ndikuar tek ata derisa i ka sjell në gjendjes që kanë filluar edhe t'i adhurojnë ata. Kanë filluar edhe t'i adhurojnë ata. E do të thotë kjo forma e vizitës së varrezave fatkeqësisht ne përkujton atë prishjen e monoteizmit, prishjen e besimit pastër islam dhe shfaqjen e shirkut i dhujtarisë në skenën njerëzore. Ka njerëzit që vizitën e këtyre tyrbeve apo varrezave arsyetojnë me atë se nuk shkojnë për të bërë shirk, por për të bërë ndërmjetësim. Na tregoni si mund të dallojmë këto shirku ndërmjetësimin. E vërtet, shumë prej njerëzve kanë aso bindje, kanë asi besimi që mendojnë se Zoti meriton i vetmi adhurimin, që mendojnë se Zoti është i vetmi ai i cili mund të bëj mirë edhe mund të sprovoj njerëzit, por mjerisht kanë një defekt këtu. Për arsye se ata mendojnë se kjo vizite atyre, lutjet e varrezat që bëhet, ose ajo sjellje e tavaf që bëhet rreth varrezave, bëhet me qëllim që ata njerëz që janë të mirë, që ne në fakt edhe nuk e dim se kush janë ata, ata mund të kenë qenë ndoshta mëkatar, mund të kenë qenë hipokrit, mendojnë se këta i ofrojnë tek Zoti. Në fakt, kjo arsyetim është trashëgu gjenerat pas gjenerate, për arsysë Allah Gjellewa Ala përmend në Kur'an se edhe Muhammed Aleyhi Salatu Veselam, kur ifton të njerëzit në besim, kur andalon të adhurimin e putave, ata e besonin në fakt egzistimin e Zotit. Mirë po, se arsytoshin, ma na'buduhum illa li ju karribuna ila Allahi Zulfa. Ne e vërtet nuk po i adhurojmë këta, por po e bëjmë këtë përkushtim, këtë devocion, që të afrohemi të egzote. Por jo për arsye se kjo është një formë që nuk përkon me regullat e adhurimit në islam. Nuk përkon me regullat e lutjes se Allahu Gjellewala. Allahu është aji cili nuk kalen perde, nuk kalen penges ndërmjet të robit dhe ti. Dhe rrjedhimisht një njeri për të lutur Allahu Gjellewala nuk është kusht që them do të thotë siç është në fenë krishtere të rrëfehet para priftit e pastaj ai kinse t'ia falën mëkatet, por mjafton një njeri që të pendohet, t'i kthehet Allahut Azza wa Jall dhe në mes ti edhe Allahut nuk ka asnjë pengesë. A ka mundësi që i vdekurit të ndërmjetësoj tek Allahu? Natyrisht se jo. Ne shembullin më të mirë e kemi tek gjeneratat e para. E kemi tek ata të cilët u edukuan në frymën e traditës së Muhamedit alayhi salatu wassalam. E kemi tek sahabët, të cilët
me gjithë dashurinë e madhe për pejgamberin alayhisalam, me gjithë respektin e madh, me gjithë dijen e tyre që kishin për misionin e Muhamedit alayhisalam. Ata ishin njerëz që më së miri e dinin edhe e njihnin këtë fe. Por ata gjatë kohës sa Muhamedi alayhisalam ishte gjallë, ata kërkonin që ai të lutej për ta, për arsye se ishte me Allahun xhallahu ala, ishte më afër Zotit, në kuptimin që ishte i dërguar prej tij, e njehte më mirë Allahun, ishte më i devotshëm. Por pas vdekjes së tij nuk vepronin kësaj saj. Ishin pikërisht sahabët Omer radiallahu anhu që me rastin e një thatësie kishin shkuar për të kërkuar, për të bërë lutjen e shiut, dhe kërkuam prej kushërirë të pejgamberit alayhisatu sallam Abbasit që ta bënte një gjë të tillë, do thot lutej, ti printe lutjes e jo prej Muhamedit alayhisatu sallam, i cili tashmë kishte kaluar në fuqinësi të Allahut xhallahu ala. Rast dëshmi që provon, që dëshmon se pas vdekjes askush nuk ka mundësi të bëj as mirë as keq, madje as pejgamberët. Pra një bindje e tillë se vdekuri mund ndikoj tek njerëzit, mund bëj mirë ose mund bëj keq, ose mund të ndërmjetësoj, është absolutisht e papranueshme. Hoxhë nderuar, do të bëjmë tani një pauzë, më pas do të rikthehemi për të vazhduar bisedën lidhur me këtë temë. Ndërsa ju të nderuar teleshikues, vazhdoni të qëndroni me ne sepse kthehemi pas pak. Shikues të nderuar, u rikthyem në studio për të vazhduar bisedën me të ftuarin ton Sadat Islami nga Vushtria, po flasim për Shën Gjergjin. Hoxhë nderuar, deri më tani i sqaruam mjaft çështjet. Mirë po, mua më intereson se në Çabe është guri i zi, të cilin vizitorët mundohen që disa prej tyre të arrin për ta puthur këtë gur. Mirë po, në anën tjetër, vizitorët e tyrbeve që e bëjnë vizitën, domethënë me këtë ditë, mundohen që të bëjnë fërkime, që të puthin gur të varëve, varët brenda tyrbeve që gjenden e kështu me radhë. Na sqaroni pak këtë çështje. Po, patjetër. Do të kthehem prapë përmend disa gjëra që përmenda edhe më herët. Thash se Islami si fe, çdo gjë absolutisht e ka të rregulluar me norma dhe me ligje. Dhe nga këtu është Allahu xhallahu ala, është ai i cili ka autorizuar Muhammeden alayhisatu sallam të na mësoj neve se fërkimi i gurve të varrezave ose lutja rreth varrezave, tek varrezat ose format e tavafit si rreth varrezave janë absolutisht ndaluara derisa është vetë Muhammed alayhisatu sallam i cili na ka mësuar se ky ritual në kohën e haxhit respektivisht nuk kurzohet puthja e tij gurit Hajarul Aswad, po ky ritual është i përcaktuar prej vet Islamit. Do të thotë kemi të bëjmë me aspekt normativ që ka rregulluar të parën edhe të dytën. Po ajo që ja vlen dalimi prapë këtu. Absolutisht edhe pse muslimanët me rastin e kryerjes së obligimit të haxhit e bën një gjë të tillë, kjo nuk do në thotë se ai gur ka ndonjë ndikim në jetën e tyre. Omer radiallahu anho, me rast në e këti veprim, kishtë të thëmë, ti e një guri që nuk bën as dobi e as dëm. Dhe sikur unë, shqa, sikur unë, të mos e shihja Muhammedin alayhi salatu wasalam, duke të puthur ty, nuk do të bëjë një gjëtë tilë, që ka nënkupton e para aspektin e besimit.
Në thot se ai është vetëm një guri. Ai absolutisht nuk ka asnjë ndikim nëse njeriu prek ose fërkohet prej tij, nuk ka asnjë ndikim. As shërues e as ndikim do të thot për të bërë dobi, për të bërë dëm. Edhe e dyta, Omer radiallahu anhu e ka bërë një veprim të tillë. Pse ka bërë? Për arsye se e ka parë Muhammedin alayhi salatu sallam. Do të thot nuk ka shpik, po ka pasur. E ka pasur Muhammedin alayhi salatu sallam dhe ka dëshmuar se ai është vetëm një gur i cili nuk ka asesi asnjë ndikim në jetën e njerëzve. Çka mund të na thoni lidhur me besitni të shumta që ndodhin me këtë ditë, si spërkatja me ujë, lidhja e një lloj peje në dorë, shumë besitni të tjera që janë. Po. Fatkeqësisht është bërë traditë që me rastin e kësaj feste, ta quajmë kështu, edhe muslimanët mjerisht spërkaten me ujë të hithrave ose kemi shumë raste kur fëmijëve apo ndoshta edhe tek të mëdhenjtë i gjejmë tek lidhen disa penjë një dur. Nuk ka dyshim se kjo është prej veprave të ndaluara. Pse të ndaluara? Për arsye se bjen ndesh me atë që konsiderohet si pjesë e kredos islame, se askush përveç Allahut nuk ka mundësi që të bëj mirë ose edhe që të bëj dëm, që të sprovoj. Muhammed alayhi salatu wasalam si qëndron në hadith, sikur të njerëzit të ngriteshin për ta bënë një të mirë që Allahu xhallahu ala nuk e ka shkruar, nuk do të kishin mundësi ta bëjnë një gjë të tillë. Po edhe kundërta, sikur të gjithë këta njerëz ngriteshin për ta bënë një të keqe që Allahu nuk e ka shkruar atë për ty, nuk do të kishin mundësi ta bëjnë një gjë të tillë. Do të thotë ne ata të cilët e bëjnë një gjë të tillë, parimisht shihet që po e mohojnë një gjë të tillë. Edhe nga këto Muhamedi alayhi salatu wasalam ka kërcnu me dënim shumë të madh, shumë të ashpër për ata të cilët janë viktimat këtyre besytnive. Është vërtetuar në një hadith të cilin me sa kujtoj e transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij, se Muhamedi alayhi salatu wasalam kishte rënë që të takohej me një njeri i cili kishte lidhë në dorën e tij një perë. Edhe pyet Muhamedi alayhi salatu wasalam pse ke bën një gjë të tillë, ku qëndron sekreti? Ai thot e kam bërë për të mbrojtur. Atëherë Muhamedi alayhi salatu wasalam thot nëse vdesin këtë gjendje me këtë pe, nuk do të shpëtosh. Nëse vdesin në këtë gjendje, nëse ti vdes duke besuar se ky pe ka ndikim në jetën tënde, mund të mbroj prej të këqijave, është një gjë e cila ta rrezikon ardhmërinë tënde në botën e mëpastajme, në ahiret. E ndoshta ja vlen që me këtë rast të bëj edhe një sherim tjetër, se disa njerëz ndoshta jo pej, po janë mësuar që dvarin në qafe ose në veturat e tyre ose në shtëpitë e tyre mund të hasësh në Kur'anët vegjel të shkruar, do të thot me format shumë të vogël, me bindjen se ai ruan ose i shpëton. Në fakt ky veprim është në nënçmim ndaj Kur'anit, për arsye se Kur'ani madhrohet, respektohet duke u lexuar, duke u vepruar sipas tij, duke përfill atë që Allah urdhëron edhe duke u larguar prej asaj që Allah xhallahu ala ndalon. Dhe nga këto nështë e javlen që të përmend edhe thënjën profetike, o rubbe kariin wal Kur'anu jel anu, ka njëri cili e lexon Kur'anin, po Kur'ani e malkon ata. Në të kuptimin në të që përderi sa aj vepran gjera cilat bindesh me parimet përgjithshme islame, bindesh me parimet kuranore, atër kjo veprim në fakt o shumë i rrezikshëm i dëmshëm për ta. Vëzhgim nderuar, para se të vazhdojmë me një pyetje tjetër, unë duhet ndalem te ky detaj që përmendet bartja e Kuranit në qafë. Nuk është vetëm kjo, është edhe zinxhirat ndryshëm që bajnë njerëzit në qafë me emrin Allah apo Muhammed. Sa është mëkat që të mbahet ky, dhe sidomos kur njerëzit me këto hynë edhe nëpër toaletet apo në vendet e ndytura? Po, këto është ndoshta vetëm një prej atyre aspekteve që dëshmojnë se këto gjëra janë të ndaluara.
Po, unë edhe më herët tash, besimtari besan se Allahu Xhallahu Ala është ai i cili ka në dorën e tij është e mirë dhe e keqja për të. Është vetë rasti i Ibrahimit alayhis salam që ka thënë wa idha maridtu fa huwa yashfin, edhe unë jam ai që kur të smurëm Allahu umshëron. Allahu është ai i cili umshëron mua. Dhe nga këto besime ose bindja se gjëra të tilla si xhir ose pa marr parasysh çka që varen në trup, se kanë se ato e mbrojnë njeriu prej të këqijave, është një besytni e cila shumë e rrezikshme për besimin islam, e sidomos nëse do të thotë me këto njerëzit janë pa kujdesshëm, mund të hynë që, siç përmendën në tualet apo mund të hasësh në vetura, lëshojnë muzikë ose mund dëgjojnë, mund të bëjnë gjëra të cilat bijnë ndesh me Kur'anin e pastaj thirrën atë se kam Kur'anin edhe ky mbron. Kjo është absolutisht është nënçmim, është përdhosje nderit të Kur'anit. Një gjë tjetër që ndodh gjatë ditës së Shëngjergjit është se njerëzit shkojnë për të vizituar vende të cilat më herët i cekëm për të kërkuar shërim, për të kërkuar fëmijë dhe plot gjëra tjera. Po. Njerëzit fatkeqësisht ndonjëherë edhe pse kuptojnë se një gjë e tillë mund të jetë ndaluar, siç është ky rast, megjithatë do thosha ndoshta ajo ai besimi i dobët i tyre bën që ata do të thotë ta mohojnë me gjithë dijen, me vetë dijen e tyre, ta mohojnë një gjë të tillë edhe të shkojnë të kërkojnë shërime ose do të format ndaluara të shërimit. Është vërtetuar, transmeton Buhariu rahimahullah, se pejgamberi alayhisatu sallam ka thënë vërtet Allahu nuk ka zbrit ndonjë smundje e që të mos ketë zbrit edhe për të shërim. Mos ketë zbrit për të shërim, por shërimi varësisht do të thotë nga format se si njerëzit e kërkojnë atë. Duhet ta kenë qartë gjithë se shërimi edhe smundja janë sprov, janë dorën Allahu xhallahu ala, janë do të thotë smundja ka ardhur për të sprovuar ata, po edhe shërimi ka ardhur prej Allahu xhallahu ala. Unë më herët citova edhe rastin e Ibrahimit alayhi salam, i cili shumë qartë shpreh botërisht atë besimin e tij shumë të rëndësishëm. Wa idha maridtu fa huwa yashfin, e un kur të smundem, kur të smurem, Allahu është ai i cili më shëron mua. Pra është, mendoj, konsideroj se është mungesë e besimit islam, për arsye se ata të cilët besojnë, po ndoshta çka ja vlen shumë të përmendim dallimin mes nesh edhe gjeneratave të kaluara, se të parët këtë smundjen që sot shumë njerëz i bezdis, që sot shumë njerëz Allahu na ruajt edhe konsiderojnë se ndeshkim prej Allahut, ata e konsiderojnë si dhunti, e konsiderojnë si begati, e konsiderojnë till për arsye se besojnë se Allahu xhallahu ala është ai i cili nëpërmjet sëmundjes sprovon robërit e tij për t'i shpërblyer. Për t'i shpërblyer me të mirë ata, dhe si që ndronë në hadith pejgamber a.s. ka thëmë, i dha e habë Allahu abden i btera, kur Allahu të donë një robë ti, atë e sprovan. E sprovan Allahu Gjellewa Ala me smundje, e sprovan me gjërat tila, që vetëm të shpërblej atë, që t'i ashtoj të mirët ati, që një farë formë të përgadis për gjënet. Do të ishte shumë mirë që të gjithë ata të cilët, janë sprovuar me smundje të ndryshme, janë sprovuar me probleme të ndryshme, do të ishte mirë që ta kemi parasysh se Allahu xhallahu ala nuk urren robërit e tij. Allahu xhallahu ala nuk ngarkon, nuk sprovon njerëzit me çka nuk munden ata, por e tër kjo bëhet që Allahu xhallahu ala ti shpërblen ata, që Allahu në farë forme ti pastrojnë nga mëkatet e tyre të cilat i kanë bërë në këtë botë. Hoxha, Allah i shpërbleft për këshillat që na i sollët sot për shikuesit tanë lidhur me këtë temë. Faleminderit edhe ju për ftesën. Shikues të nderuar, kështu dal nga dal erdhëm deri në fund të emisionit të sotëm Zëre Arsyes. Shpresojmë që përfituam nga këto këshilla nga i ftuari ynë. Allah i shpërbleft edhe një herë deri në takimet e radhës. Selam aleikum.